Si është Rida sot krahasuar me 10 vite më parë? Ju besoj njerëzve ma pak, do me thonë, krahasim me 10 vitet më parë. Analizoj pak ma shumë, edhe normal, nuk ju thëm projekteve që më vinë shumë shpejt, po i këshyri njëra ja vlen, as ja vlen, mas nena. Mu ka hek ajo, do me thonë, excited, kur jam shumë për me pranu diçka, tash e bënoj ma gjatë. A e ke ndjerë ndonjëherë që si grua në ekran, njerëzit merren më shumë me jetën tënde private se sa me punën që bën? Po është e vërtet se ma shumë janë marrë me veshjet e mia të Elizabeta Franqit se sa me storjet ose kronika që i kom realizu. Nashta njerëzit nuk e din që unë e kom dalë në shi e mborë, kom raportu për zgjedhje, ato do me thonë e është dash me shku në shpen ashta me lshu furrën mundze, ato njerëzit nuk e din dhe nuk ju interesojnë shumë, ma shumë ju interesojnë veshjet e mia ose paraqitja që e kam. Në një vend si i yni është më lehtë për një grua të dëgjohet kur flet me mend apo kur flet me pamje? Kohëve të fundit, po mdo që ma shumë, kur po folin me pamje, po menoj që kur i ka të dyat, ka ma mirë. Sipas teje, si është gruaja kosovare e vitit 2025? E pavarur e me vetbesim apo ende në luftë në një shoqëri që paragjykon? Jam shumë happy që sot, do me thonë femnat, vendosin vetë, në shumë raste për veten e vetë. Për ma arrit me vendos vetë për veten e vetë, normal që duesh me qenë e shkollume, me pas pavarësinë tone financiare, edhe normalisht mendoj që një gru gjithmonë du të me besu në vetën, në forcat e veta, edhe qysh është femnën sot për sot është shumë ma mirë, është shumë hapa më përpara, edhe ma të suksesshme. Në aspekt nëse i krahasojmë vitet e atëhershme edhe sot, është dallim shumë i madh. A mendon që je feministe dhe çka mendon vërtet për feminizmin kosovar? Wow, çfarë pyetje ma ke bo shpat, më bone me menu qëtash që ma bone që të pyetje në fakt, se qa shumë është folë. Puna për TikTok ato që ka pak i kritikojnë shoqërinë kosovar, sidomos meshkujt. Po cila për shembull, cili TikTok? Një TikTok për shembull që e ke pas para 2 ditë të hec rrugës që të kanë ngacmuar. Edhe ka zgju shumë reagim fakt. Është pak e sikletshme, do me thonë për një mesën rrugë del për shembull edhe të bojnë ngacmime. Kjo më ka ndodhur nashta edhe në shkollë fillore dhe është për një temë serioze. Mundesh me qenë e bukur me i pas asetet, tash nëse mu mi ka fal Zoti asetet, nuk do me thonë që unë e duna munin siklet nëse dal në rrugë, se edhe unë jam njëri normal, kështu që edhe unë shkoj në market funksionoj si njëri normal. Hej, këto fjalë zakonisht e na i përdorin, kisha pas që mu vedisu pak edhe mos me i përdor qatë shumë. Edhe nëse shoj një femën të mirë, jo në këtë rast veçone, po kush do tjetër, me këshyrë si diçka të mirë, si një femën që i ka asetet, po jo me përfundu ngacmime. Po kjo temë han shumë diskutim, kështu që nashta me një rast tjetër kena me pas mundësinë me fol ma shumë. Veç u kisha thonë mashkujve shqiptar, do me thonë përgjithësi, mos dazni, mos u nxehni, ka dalë. Me frimë. A mendon që filtrat dhe botoksi janë bërë normë? Filtrat dhe botoksi normë. Këshore tash, për filtra, do me thonë filtra e ki fjallin këto telefonit që i përdorim? Edhe po. Okej, për filtra krejt përdorim ka pak, kundër botoksit jam, unë asë njerës më dalë për vetës, do me thonë aqë shumë, kështu që menoj që nuk du të mu të pru shumë, edhe du të me konë në pache me vetën, edhe me pranu vetën tone që shje. Do me thonë nuk je bio 100%? Jam 100% bio kështu në trup, do me thonë, qka kom bo neve që kom hek, jam kështu që s'kom shtu zi, api bjenë si operim, ngushtim. Ngushtim, okej, unë e kom hek, vetë s'kom shtu. Okej, do me thonë s'pas keni ftyrë diçka buzë ose këtu? Sa i përket ftyrës, do me thonë unë jam shumë korrekt edhe me njerëz që më njekin TikTok, ju ka zej drejt, nuk kom të prek me diçka ndryshim hunën me bo se diçka, sepse nuk kom pas nevoj, po ki çka kom bo, do me thonë është pak e zvolum buzëve pa jo ka kalu, i ka tash një 2 vjetë. Le të vlerësoj njerëzit vetë. Por pse mendon që paragjykojnë vajzat kosovare që po e vizitojnë Dubajin shumë? Edhe po thunë ambasadorët tonë? Sa i përket do me thonë që saj teme, menoj që femnat shqiptare, ka edhe për atyre që shkojnë për qef në Dubai, ka edhe për atyre që shkojnë për plane të vetat, nuk e di definitivisht ka me thonë për qëta, veç e di që e ko marrë një koment në Instagram që më kanë thonë rritë, vetë një që pas kë shku me familje në Dubai. Do me thonë edhe ti e konë? Po një më konë, veç më konë në familje, po jo në qudit me mu nuk e di pse. Arsye nuk e di pse në qudit, po një më konë në familjar. Ajo ke këthi komentet kështë mjau dëshmu? Po, ne kom po publike në Instagram. Do me thonë që më shku me familjar, po nuk e di pse e kom do kësi ufa, që kom shku me familjar. Sot vajzat kosovare, a mendon që më shumë po punojnë me trup se sa me tru? Po punojnë ma shumë me trup, se sa me tru.
Ka fitim ma shumë. Pa i qysh po shihet po edhe bazë të investimeve që pi bojnë, po më duket që trupi ka ma shumë me rëndësi se truri. Si ishe meshkujt kosovar në syrin tënd? Meshkujt kosovar. Kisha dasht nashta me pas qef meshkujt kosovar, me ndëgju edhe preferencat e partnerës që kanë në krah, jo me dominu, do me thonë veç vet, po ata mashkujt që dojnë me pa që ngritet partnerja vetë dhe më ardhë mirë për ngritjen e partnerës vetë, me di qysh me menaxhu, edhe me pas një farë lloj qetësie, nashta ma shumë. Sepse kohëve të fundit kena ndëgju raste jo pak, po shumë, edhe është e dhimbshme, e din edhe të shpas shumë mirë s'po i ceke, kështu që kisha dashur mu trajtu me një mënyrë shumë atë mirë një femën shqiptare, prej burrave shqiptar. Por qysh duhet me e bo një moshkull për veti riden? Karakteristikat? Çka duhet të ketë, çka jo? Originaliteti, me qenë i sinqert, vetvetja do me thonë, tamam, edhe me dasht, me pas dëshirën shumë të madhe për me shkone për para, me unë ngrit, pa dyshim, sepse unë do me thonë prej ditës parë që mbaj mend vetën, gjithë e din që unë kom luftu shumë për andrat e mija. Edhe kur gjë njëtën temë së më ka ardhur rasisht. Kështu që definitivisht ai njeri që vendos me rrugtu me mua dhe mu bashkangjit në rrugtimin temë, si rit që jam, atër pa dyshim që duhet me pas suportin maksimal prej ti, edhe sinceriteti, me qenë korrekt, me më përka. Me pas shumë pare? Jo, nashta mujmë shumë sene me i kriju bashk, mjafton me qenë punëtor. Se në që se so punëtor edhe ato pare që i fiton një hup, kështu që me qenë ftyrë publike ose jo? Ftyrë publike s'kisha pas qef. Kisha dash mos me njoftë kërkush heq partnerin tim të ardhshëm. Cili është dijemi me që dishëm që e ke marrër? Wow. Kam dijema të... Ose shumë intim, ose jo intim, ose që t'ka befaso diçka wow, që se ke prit heq. Që mund me të shku deri në qatë pikë eskalimi. Do me thonë një prej tyne nuk është që edhe kam shumë kohë me lexu shpesh, po një prej tyne do me thonë nuk konë lë për të dëshiruar shumë edhe pas zbuluar. Që kjo konë një që pas ka me dmenja. Okej, aja u kthen? Jo, zakonisht nuk i kthej. Nuk i kthej, ndodh në arë kur e kam disponimin kështu down hi edhe është ta lexoj, edhe e këshyri pak kreativitetin e trunit që e kanë mashkujt shqiptar që tati pak marret, po që kjo mu ka duk interesant. Çka i tho vetës kërë e para pasyrës? E ridje shumë e mirë. Vetës, para me no. Okay? Ka ditë që edhe si thon vetës që është. Ku mendon që shkon një mendim që harrohet? Ku mendon që shkon një mendim që harrohet? Në recycle bin. Okej. Çka do të thotë për ty definicioni dashuri? Kam dyshime në vetën, nuk e dija e kam provu dashnin tamam, kështu që nuk e di çfarë përgjigje me t'jap. Kam pikpyetje, kam shumë pikpyetje në kokën time. Te e din shpa që na e kena edhe deformim profesional, kështu që nuk e di. Cila është dhimbja jote më e madhe deri më tani që e ke pasur? Dhimbja më e madhe, mos prezenca e babit në jetën tam. Humbja, do të thonë, babi im është i zhdukur edhe definitiv që ajo është mungesa më e madhe, zbrastira më e madhe në jetën tam. Por kur është hera fundi që ke qajtur? Hera fundi që kom qajt, nështë ka 6 muaj, që ashtu? Dhe ma nuk qajnë shpesh kështu? Nuk qaj shpesh, po. E mbajmë vete edhe zakonisht më shpërthan mas një ajo. Por çka të bën ty më shumë ditë lumtur? Familja jam, definitiv, dhe më thonë familjen e kam shumë të rëndësishme, e kam prioritet tani për tani. Kur jena ata mirë, jo me dhone shumë mirë. Ku e sheh veten pas 5 vitesh? Presidente. Okej. Edhe për fund një mesazh të fuqishëm për gjitha vajzat dhe gratë që po të ndjekin. Për gjitha vajzat edhe gratë që po më ndjekin, unë ju kisha thonë, mas pari është shpërbimi, përkushtimin vetën, besimi edhe me ja ditë vlerat vetës, mos me harru vlera, çfarë vlera keni ju asnjëherë, me qenë pavarura financiarisht, do me financiarisht jo vetë, me atë sa shumë keni mundësi, do me thonë, edhe pa tjetër kjo është ka ju kësha thonë grave, edhe mos me i durun dhe është ata persona që përshojmë shumë, dhunus që i ka në jetë, për arsye të ndryshme, jo, nuk ka asnjë arsye, jo mundeni me pas fatin e ju në dorë, kjo nuk do me thonë që po du me ullë vlerën e një mashkull në jetë, absolutisht nuk po du me thonë këta, pa dyshim që një mashkull e ka rëndësinë e vetë, po jem të dash me thonë që mos me duru gjithçka. Duro gjithçka ka ekzistu në atë kohën e gjysheve tona, sot nuk ekziston, kështu që mos duroni gjithçka. Rita, faleminderit shumë. Thank you.